Si? Si të kam? Si? Me shëndet? Si? Familia si është? Mirë. Mbahu fort? Këto valigjet për fat keq kam fillu simbolizojnë largimin. Apo jo? Po, edhe më vja. Njerëzit vini blenë dhe largohen, apo jo? Keq të ne do punojmë që të vinë ti blenë për të shku e për të këthyrë prapë. Jo t'ikin pa këthim. E të ndimojnë si biznes, se me siguri me pandemin kohët i keni pas shumë vështira, po dhe para pandemis. Bëjmë të gjithë bashkë. Faleminderit ty. Turki. Si jeni, mirë jeni. Si të kam. Si e, a jemi, është, si ke qenë. Faleminderit edhe unë ju. Për bashkëta. Si shpeti. Fitore e jotja, e familjes tate, e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Faleminderit. Roma X. Bosha! Familja si është? Do jemi edhe më mirë. Gjithë bashkë 25 prill. Faleminderit. Shëndet. Si kalon? Mirë. Si ke familja? Do fitoj patjetër. Me rinin. Gjithë mirë. Suksese. Si jeni? Yeah. Aktivist? Po. Dhe antar tani? Po. Për herë të parë. Para që është kënaqësi e madhe që u kam në krah. Rinin e forumit dhe rinin shqiptare në këtë betejë. Kjo është një betejë që do ta përcaktojë rinia shqiptare. Siç ka përcaktuar gjitha ndryshimet e mëdha. Dhe kjo është betejë për ndryshim. Nuk është thjesht betejë për zëvendësim. Është betejë për ndryshim. Nga ky ndryshim do varet rruga europiane e Shqipërisë. Pra nga ky ndryshim do të varet qytetërinë shqiptare të kenë mundësi europiane për arsimim. Do të thotë universitetin Shqipëri me cilësi europiane. Do të thotë edhe programe shkëmbimi ku më të mirë të kenë mundësi të shkojnë në universitetet europiane. Të mësojnë aty, të kryejnë lidhje aty, të kryejnë mundësi për praktika pune. Pra është hapi parë i vërtet që hedhin vetë bashkimit plot të familjen europiane. Ndaj e them dhe përsëris që misioni kryesor është në supët e rinisë, është në supët tuaj. Por nga ana tjetër edhe instrumenti kryesor i ndryshimit është rinia. Kur ju shoh ju, kur ju dëgjoj ju, sa herë që rri me ju, edhe ku kemi takime të tilla, edhe ku bëjmë biseda individuale. Ndjenja e parë që kam dhe mendimi i parë që më përshkon, prurin është që nuk keni asnjë fije ndryshimi nga rinia europiane. Ne kemë mbush zemrën me gzim. Qoftë në mentalitet,
në formim, në aksesin që keni në informacion, në dëshirën tuaj për të ecur përpara. Madje do të thoja tek kjo e dyta dhe tek, si më thënë, këmbngulja për të ecur përpara, jeni edhe më përpara rinisë europiane. Se jeta ju ka bërë të tillë, vështirësitë me të cilat jeni përballur ju dhe familjet tuaja ju kanë bërë të tillë. Dhe vetëm ajo që keni nevojë për të hedhur të hap përfundimtar për qenë si rinia europiane, është një qeveri që mendon për ju dhe ju a bën më të lehtë, më të mundur, arsimimin cilësor dhe funksional. Ky është misioni kryesor i qeverisë do dalë pas zgjedhjeve të përgjithshme. Mesazhi kryesor që kam për ju dhe që dua ta shpërndani kudo është që asnjë njeri nuk do të mbetet me njëri. Asnjë njeri nuk do të shohë më largimin si shpresa e vetme. Se Shqipëria ka mundësitë e jashtëzakonshme t'ju akomodojë, t'ju bëjë krenar, siç e bëni ju Shqipërinë krenar. Ju falenderoj nga zemra. Do 30 ditë betejë janë për Shqipërinë dhe për të ardhmen e saj. Kështu që nuk do të kursejmë asgjë. Siç nuk do të kursejmë asgjë për ju, për ëndrat tuaja edhe për planet tuaja për të ardhmen. Shumë faleminderit. Mirë se u gje. Faleminderit lungoja, mirë se u gje. Shkënaqësi e dy fisht. E para punën që takohemi, e dyta që rikthehem në lagjen time. Dhe për fat mirë një nga ambientet, për fat keq të pakta që kanë mbet autentike siç i më mend nga fëmijëria ime. E kam nis lëvizjen te medreseja, ecëm gjatë rrugës Dibrës, takum kryesisht si përmarrës dhegjet, bizneset e vogla, ato dyqanet që janë aty. Pritja ka qenë shumë e ngrohtë, në sytë e tyre duket qartë shpresa dhe gëzimi për ndryshimin që po vjen, por gjendja është shumë e vështirë. E vështirë për ta, dhe kuptohet, është e vështirë për ta, sepse është e vështirë për njerëzit. Konsumi ka rënë, blerjet janë minimum, aftësia familjeve për të siguru bukën e gojës dhe ushqimet bazë, kur nuk ka qenë më e dobët. Dhe kjo është një nga arsyet kryesore pse ndryshimi është urgjent. Sepse një vend me pasuri të jashtëzakonshme, një qytet me një pasuri dhe një bujari legjendare, nuk mund pranoj që për shkak të keqqeverisjes punët shkojnë me lista dhe me varfëri si kur më parë në 2021. Ka 8 vite që taksat vetëm rriten. Ka 8 vite që faturat vetëm rriten. Ka 8 vite që qytetari nuk dëgjohet, në veçanti qytetari i Tiranës nuk dëgjohet për asgjë. As ka qeverisja qendrore, as ka qeverisja vendore. Dhe kjo ka sjellë që kemi një grup njerëzish që i themi qeveri, po që në fakt kujdesem vetëm për veten e tyre dhe për xhepat e tyre. Një fjalë të qytetarit që po sjell fëmia nuk jep dona me pinë. Ashtu është. Më shumë se po qajnë kalamajt, po qajnë gjithë ne. Ishim diçka që kemi vetë në dorë, shpresojmë të bëhet më e mira. Ashtu është. Jurojm suksese. Faleminderit nga zemra. Juve dhe gjithë popullit shqiptar. Faleminderit shumë. Suksesi ynë do të jetë suksesi i gjithë Shqipërisë. Se ajo që do gjëja parë që do bëjmë është do ta kthejmë qeverisin në funksion të njerëzve. Prandaj kjo betejë si asnjëherë tjetër vendos shumicën dërmuese të shqiptarëve përballë një pakice absolute. Ndaj gjëja më e rëndësishme është që shumica dërmuese të dalë e të votojë. Se ndryshimi vjen përmes votës. Ai që është thjellë me ne më keq se sa e Tiranë. Ne mori mirë që na shpronsoi 2-3 herë. Përveç kësaj, megjithëse përcaktoi vizën e verë, në asnjë moment nuk ju referu vizë verë. Edhe vlerësimi i pronave që bëri është rinia vjes vert po si tok fshat. Ashtu është. Se kam keq. Një edhe për pronarët dhe me pronarët ne kemi hartuar një plan që fillon me shfuqizimin e ligjit të shpronësimit të dytë. Sa ishte ligji i shpronësimit të dytë? Atë ke bëjë gjon më të bukur, atë dyshë më dalë mos se ka. Atë ke bëjë gjon më fenomen për Tiranën, për Tiranën. Asi gjithë është gjëja drejtë. Është gjëja drejtë dhe e vënuar. Ju falenderoj nga zemra, u kënaqja që ju pash. Faleminderit shumë, faleminderit nga zemra. Sukses. Faleminderit shumë. Fala buj babë. Faleminderit, fale paç. Faleminderit. Faleminderit shumë.